Jemi sërish së bashku në studio për të ndalur tashmë tek i ftuari i ditës në Fox News, do të jemi me kreun e Forumit Rinor të Partisë Demokratike, zotin Belind Këlliçi. Përshëndetje dhe mirë se erdhët. Përshëndetje, faleminderit për ftesën. Ne si kemi në studio, por shpresojmë që herë të tjera jo në këtë formë. Pa diskutim, s'ka asnjë problem, edhe pse unë vin këtë formë i fashuar. Nuk është as pak problemi këtu, problemi është ke sjellja barbare e policisë shtetit, sikur të ishin okupator, pushtues, dhe ke një akt më i rëndë se aq, ke përgëzimi nga ana e ministrit brendshëm dhe shpallja me krenari nga ana e kryeministrit se policia ka bërë detyrën e saj. Domethënë, nëse policia do të kishte marrë, do të kishte shoqëruar forcërisht Jael Qelën, ish drejtorin e policisë Vlorës, i kërkuar për 3 vite për trafik ndërkombëtar droge, që u vetë dorëzua si zotëri ke drejtoria e policisë Tiranës. Elvis Roshen, ish kryetarin e bashkisë, dënuar për përdhunim në grup i Partisë Socialiste, o kriminal tjerë, Arben Dokën, janë pafund kriminalet. Agim Kajmakun, që ende fiton tendera në Bashkinë Tiranës, kryetarin e Bashkisë Vorës. Kryetarët e bashkive që janë të gjithë, Mark Babanin, të dënuar në Itali dhe që është kryetar bashkie ende, që prokuroria nuk bën asgjë. Nëse do kishin marrë këta kriminal të çonin para drejtësisë, do kishin bërë shumë mirë. Po që të arrijë policia e shtetit të sillet si një band në mes të natës, pa numra identifikimi, pa asnjë mënyrë për të identifikuar policët, të dhunoj fizikisht dhe verbalisht mbi të gjitha, dhe psikologjikisht, funksionarët e opozitës, artistë mbi të gjitha, aktivistë shoqërisë civile, kjo vetëm në Shqipëri mund ndodh, dhe për këtë krenar mund të jetë vetëm Sander Leshi. Sander Leshi, i cili dje me krenari ka thënë, pas çdo polici është fytyra e tij. Po pas atij policit që ngacmonte seksualisht atë vajzën në periudhën e Covidit, fytyra e Sander Leshit është? Pa diskutim që po. Po ke ai polici që rrite barbarisht adoleshentin 15 vjeç, pse kishte dalë xhiro me biçikletë pas orarit karantinës, fytyra e tij është? Pa diskutim që ai është. Mos harrojmë që është po Sander Leshi që ka helmuar nëna shtatzan, gra, zonja, aktivistë shoqërisë civile e tjerë në të gjithë protestat që janë organizuar vjet, me bomba gazi, me gaz kimik, dhe është kjo polici dhe kur ra tërmeti dhe ky shtet dhe kjo ministri e brendshme dhe e mbrojtjes që në tërmetin e 26 nëntorit zbuluam se ishte bërë tender 1 milion euro për ushimin e qenve të operacioneve kërkim shpëtimit dhe nuk kishte qenë shteti shqiptar. Do me thënë këtu babzia, makutëria, niveli i vjedhjes, po një ritme dhe po një niveli që nuk janë të dëgjuara as në Korenë e Veriut, as në vendet Afrikës Qendrore, dhe po shpallen si modele suksesi. Në fakt, zoti Këlliçi, do doja të ndaleshim tek ajo që ndodhi të dielën në datën 17 maj, siç duket ju jeni lënduar, ne kemi ndarë edhe video në momentit kur ju kanë shoqëruar dhe besoj jemi duke ndarë edhe në këto momente në ekran. Ka qenë momenti kur është ndërhyrë për shëmbjen e teatrit kombëtar dhe ju jeni tërhequr zvarr, ashtu siç edhe shumë të pranishëm të tjerë, duken edhe pasojat ndërkohë referuar edhe lëndimeve të cilat keni marrë. Derisa kam parë dhe vetë personalisht videot, edhe pamjet e filmimit, nuk e kam besuar dhe nuk e kam ditur as vetë çfarë ka ndodhur, realisht, sepse kam qenë, ju e shihni që unë kam qenë kam qenë me kurriz, duke bashkëbiseduar, ka qenë një moment që flisni me Gen Strazimirin, ndërkohë që Flamur Noka e kishin lënduar shumë me Sprite, me pepër nga këto që janë djegës, që janë në arsenalin e policisë shtetit. Mos harrojmë një gjë që atë ditë në shkeljet ligjit, policia e shtetit ka qenë me armatim të rënd në orën 4:30 ke teatri. A thu se po luftonin me nuk e di kë armik të këtij vendi. Dhe ditët them kaq që në atë moment mua më kanë ardhur me kurriz, më kanë marrë fillimisht 5 oficerë policie, pastaj 3. Njëri më bante nga fyti, tjetri më ndryt te kraun dhe i ulërisi e thoya, "Ore, ndalo se vi vet, nuk ka asnjë arsye, vi vet, paraqitem ku doni ju, s'ka asnjë problem." Jam hedhur forcërisht në furgon, jam çuar në drejtorinë e policisë Tiranës dhe jam mbajtur më shumë se 1 orë së bashku me 10 të arrestuar të tjerë, të ndaluar të tjerë, kryesisht artistë, në një hapësirë jo më të madhe se 6 metra katror. Kur jemi në një situatë në periudhë pandemie dhe kur ky shtet ka gjobitur televizione, ka gjobitur moderator televizionesh me miliona lekë në këtë periudhë, pse kanë pasur më shumë se një të ftuar në studio? Kanë pasur 2, pra për 3 veta. Unë kam qenë veti i 10 të hapim pamjet filmike në drejtorinë e policisë Tiranës dhe ta vërtetojnë këtë që po them dhe të mbaj unë përgjegjësi për këtë që po them, nëse po gënjej, për më shumë se 1 orë në një ambient të mbyllur në periudhë pandemie. Më pas jam marrë për mbi 7 orë, jam çuar në komisariatin numër 6, ka patur një trajtim komplet normal në komisariat për hir të vërtetës.
Por ka patur një vonesë për lirimin tim sepse aty ata kanë mësuar që unë do të bëja kallëzim për dhunën e ushtruar nga forcat e policisë. Kallëzim të cilin ju e keni bërë E kam depozituar ditën e diel, atë ditë që ka ndodhur ngjarja, sapo jam liruar nga komisariati numër 6, jam drejtuar direkt në prokurorinë e Tiranës, jam paraqitur vullnetarisht bashkë me avokatin tim, me zotin Ivikaso, kam shkuar, kam depozituar kallëzimin, të nesërmen kam shkuar ke mjekësia ligjore, kam bërë kontrollin e plot, jam në pritje të raportit mjekësisë ligjore që do të shkojmë prokurori dhe në pritje të hedhjes shortit për të mësuar se kush do të jetë prokurori që do të ndjek çështjen. Unë këtë çështje e kam jeta vdekje, do t'i shkoj deri në fund. Unë o i gjej ata policë që kanë rrëmbyer një qytetar se hiqe funksionin tim, kryetar forumi fare, nuk më intereson, unë jam një qytetar lindur e rritur në këtë qytet që kisha dalë për të protestuar paqësisht. Ju e shihni video, nuk kam as cënuar, as lënduar, as ofenduar kënd, asgjë. Kam qenë duke ndenjur në teatrin kombëtar dhe nuk po mbroja as një pronë timen, as një parcel ashashi, as një parcel kanabisi, as nuk po luftoja për një tender, as po vidhja ndokënd. Por isha duke luftuar, duke protestuar për një çështje që i përket trashëgimisë kulturore, për mosshëmbjen e teatrit kombëtar. Dhe jam trajtuar si barbar. Jam trajtuar ashtu si e meriton trajtohet Sander Leshi, Erion Veliaj, vrasi Ardit Gjoklajt, kriminelin kryet Bashkisë Tiranës, është kriminal. Shumë njerëz mund thonë që mbase është reagim i ashpër, është kriminal. Vetëm një kriminal gjak ftohtë mund të bëj atë çka ka bërë Erion Veliaj ditën e diel në 4:30 të mëngjesit. Do doja të ndaleshim edhe në diçka. Ne nisëm bisedën duke u ndalur tek reagimi i zotit Leshaj për sa i përket forcave të policisë për gjithë ngjarjen, ku ai u shpreh se po, unë jam fytyra e çdo polici i cili ka qenë i pranishëm në shëmbjen e teatrit kombëtar. Sipas jush, madje shtoi në statusin e tij i cili ka qenë vërtet i gjatë, duke thënë se policia nuk merr urdhra nga politika, por është një polici e cila zbaton detyrat e saj. Çfarë e bën policinë tonë të dhunshme sipas mendimit tuaj? Ta them unë dhe kam të bazuar dhe të argumentuar dhe shpresoj që së shpejti të vi sërish në studion tuaj për të paraqitur dhe fakte për këtë që do ju them tani. Duke nisur nga kreu i Ministrisë të Brendshme, Sander Leshi, tek nëndrejtori i përgjithshëm i policisë, Loka, që e di gjithë kuksi se kush është, ke drejtori që drejtoi operacionin ditën e diel, ke titullarët dhe kupola e policisë shtetit, të gjithë janë antar të partisë punës gjatë periudhës diktaturës dhe bashkëpunëtor sigurimit shtetit. Pjesë e sigurimit shtetit. Mbaj përgjegjësi të plot për këto që po ju them. Unë do t'ju sjell fakte se si duke nisur nga nëndrejtori i përgjithshëm i policisë, që ka qenë një hetues dhe bashkëpunëtor i sigurimit shtetit, këta të gjithë në shkeljet ligjit për pastërtinë e figurës janë rikthyer në kupol të policisë shtetit dhe këta nuk njohin rrugë tjetër veç dhunës, se diktatura njëjtë dhunën, intimidimin, urrëtitjen dhe kishtrajtimin e qytetarëve të saj. Dhe këta këtë mentalitet mbartin, këtë metodologji dinë të përdorin dhe kjo është puna e tyre. Dhe prandaj Sander Leshi, që ka qenë një antar i devotshëm i Partisë Punës, po e them edhe një herë, nuk di të ndahet nga kjo metodologji dhe nga kjo mënyrë të sjellurit. Dhe ndaj urren, çdo që mendon ndryshe, çdo që del mbron një kauzë, çdo që proteston për një çështje civile, për një çështje të mirës publike, sepse ai njeh vetëm zbatimin në mënyrë të verbër të urdhrave të eprorit, që në këtë rast janë urdhrat e Edi Ramës. Kështu që policia e shtetit nuk kishte se si cilën ndryshe dhe unë pretendoja minimalisht që të heshte ministri i Brendshëm për këtë turp që ndodhi dhe jo të dilte të krenohej. Se nuk po flasim për standarde europiane që duhet dilte të jepte dorëheqje, në mënyrë të padiskutueshme. Por minimalisht hesht, ul kokën sepse është e turpshme. Ndërkohë del rreth gjoksin, krenohet me policinë dhe thotë ajo është fytyra ime. Po mirë mor bastard. Po ajo fytyra e atij policit që ngacmonte atë vajzën, po ata që rran atë adoleshentin 15 vjeçar, çfarë faji kishte ai? Këta janë bandit, janë organizat kriminale, se ndryshe nuk ke se si ma shpjegon ti mua faktin që të gjithë forcat e policisë shtetit mbrëmjen e shëmbjes teatrit kanë ardhur pa numër identifikimi. Pse trëmben? Nëse kanë zbatuar ligjin, nëse nuk kanë shkelur asnjë ligj, asnjë rregullore të funksionimit të policisë shtetit, pse i kanë hequr numrat e identifikimit? Cila ishte arsyeja që forcat Renea duhet të vinin, duhet të vinin me armatim të rënd, me automatik. Pse duhet dilin me armatim të rënd? Për të shtypur një protestë tërësisht paqësore, një protestë që drejtohej nga artist. Më thoni ju kë keni parë nga artistët, aktivistët e shoqërisë civile, por dhe nga vetë funksionarët e opozitës të ushtrojë dhunë aty, të intimidojnë ndokënd, të reagojë keq kundër ndokujt ose të fyej dikë.
Përkundrazi, janë përdhosur, janë shkelur, janë thyer, janë ofenduar dhe janë trajtuar sikur të ishin barbar. Ky është një shtet që është i rrënuar dhe është detyrë çdo qytetari që ende e do këtë vend, që në momentin që qeveria kthehet në një diktaturë, që shteti kthehet në diktaturë, ku nuk ka më asnjë mjet kushtetues për të ndaluar qeverinë, qytetarët duhet të ngrehen në mosbindje civile dhe qytetarët duhet të ngrehen në protesta. Ndaj në sot, për dalë ke edhe aktualiteti, jemi sërish në protestë. Do të jemi në protestën e të rritur sërish nga Aleanca për mbrojtjen e teatrit, që protesta do të nisë rreth orës 17:30 dhe do të paraqitemi për të mbështetur sërish Aleancën për mbrojtjen e teatrit në kauzën e tyre. Është një protestë e të rritur prej tyre, agjenda diktohet prej tyre, gjithçka është e dirigjuar prej tyre. Ne jemi vetëm në suport të Aleancës, të kësaj kauze që për herë të parë ka bërë në shesh të djathtë, të majtë, antarë shoqërisë civile, ekstremist madje, edhe të palës tjetër politike, punojnës të Bashkisë Tiranë, punojnës të Kryeministrisë, që kanë dalë në shesh për të protestuar kundër shëmbjes teatrit. Tani kauza e artistëve Aleancës për mbrojtjen e teatrit ishte prej 2 vitesh e ca muaj mbrojtja e teatrit kombëtar, pra mos shëmbja e atij teatri. Nga e diela 17 majit teatri kombëtar u shëmb. Cila është tani më kauza Aleancës për mbrojtjen e teatrit, të cilën e mbështesni ju, por edhe qytetarët? Fizikisht ajo godinë e teatrit është shëmbur, por ideja për të patur një teatr të rikonstruktuar, për të patur një teatr si ai që ishte, por më funksional, për të patur një teatr që është pjesë e memorjes së qytetit dhe i shërben qytetit, në qendër qytetit, dhe për të mos tjetërsuar as 1 centimetër truall rreth e rrotull teatrit në kundër interesit qytetarëve, që rëndon taksapaguesit shqiptar, sepse aty e dim tashmë që do ndërtohen kulla. Tentativa është për të ndërtuar kulla, hotel me 5 yje, që të vjedhë Erion Veliaj me Edi Ramën. Kjo kauzë ende bijon dhe kjo kauzë është e gjallë për sa kohë ka qytetar, artistë mbi gjitha që mbështesin këtë kauzë. Kauza për mbrojtjen e asaj zone do të vijojë. Ne do të jemi në mbrojtje të kauzës Aleancës për mbrojtjen e teatrit dhe mos harroni diçka, gjatë gjithë kohës kemi advokuar për kthimin e asaj zone në një zonë muzeale të Tiranës. Pse çfarë mungon Tiranës të kishte një old town, një qytet vjetër Tiranës, ku të ishte teatri i restauruar, disa kafene tradicionale, është kalaja e Tiranës aty që për fat mirë edhe në kala është ndërhyrë, po nuk janë shëmbur muret e kalas apo jo. Të gjithë e dinë. Është ruajtur pra pjesa është ruajtur pjesa. Atëherë pse nuk ndodhi e njëjta gjë me teatrin? Po duhet shëmbur teatri. Kështu që kjo është një aferë korruptive që e them sot me bindje absolute do të mbyllë dhe ka mbyllur karrierën politike pikës pari të Erion Veliajt dhe më pas të Edi Ramës. Është një kauzë që si kur më parë ka bërë bashkë çdo qytetar të këtij vendi për te çdo lloj bindje politike ose afilimi politik. Ju besoni se aty nuk do të lejohet ndërtimi i një teatri ashtu siç është projektuar nga ana e bashkisë? Rezistencë aty për këtë nga bashkia nuk është projektuar asgjë, se ka dalë dhe vetë kryetari i bashkisë dje dhe ka thënë s'kemi projekt ende. Madje ka thënë gjën më të turpshme para 2 ditësh që nuk kemi as para. Dhe do të detyrohet të marrë kredi Bashkia e Tiranës 30 milionë euro për të implementuar projektin që presin ta bëjnë. Po nga ana tjetër, si mendojnë qytetarët? A do të ishte më mirë që 30 milionë euro të ndihmoheshin familjet në nevojë në këtë periudhë pandemie, ose këto 30 milionë euro të hidheshin sërish në ekonomi përmes subvencionimit biznesit vogël me paketat ndryshme? Shtëpitë e shëmbura nga tërmeti. Shtëpitë e shëmbura, të ndihmojë biznesi vogël që ka 2 muaj i mbyllur, që mban gjallë ekonominë shqiptare. Pra ç'ishte gjithë kjo urgjencë, emergjencë për të grabitur qytetarët shqiptar, për të dhunuar qytetarët shqiptar dhe për të shëmbur teatrin. Kujt i shërben? Përveç se një fakti që në mendjen time jam i bindur, fakti që Erion Veliaj dhe Edi Rama e dim fare mirë se fundi i tyre tashmë ka ardhur dhe po vjedhin ç'të munden para se të lëshojnë karriget e tyre. Kështu që ju sot keni një kryetar bashkie me vota të vjedhura, me 8% votave, në një votim monist, jo në një proces elektoral, sepse gënjeu para mediave dhe tha mua më kanë zgjedhur qytetarët e Tiranës me referendum në zgjedhjet e 30 qershorit me premtimin se do të shëm teatrin, po këto as Erion Veliaj vetë t'ia thuash nuk e beson, po është një mashtrues që unë nuk kam parë ndonjëherë në jetën time. Ju bëhet edhe diçka. Dhe Arbian Mazniku pa pikën e turpit, pardjen mos gaboj, ka thënë që e shëmbëm teatrin me urgjencë sepse rrezikonte të binte. Kur ndërkohë ka rënë tërmet në ndball dhe teatrit nuk i ka lëvizur centimetri, nuk ka patur një krisje, një çarje. Kështu që këta mashtrues duhet të mbajnë përgjegjësi publike për ato që thonë, sepse këta gënjejnë ditën për diell dhe nuk e kanë për turp as të skuqen, as të kenë asnjë problem për çka thonë. Duhet të vi momenti dhe do të vi momenti që këta duhet të mbajnë përgjegjësi. Ndaj të rikthehem edhe një herë këtë çështja ime, ata policë që më kanë dhunuar mua, që kanë dhunuar qytetarët e tjerë,
O do mbajnë përgjegjësi, o s'ka, rrugë tjetër nuk ka. Në çdo lloj forme, përgjegjësia do të mbahet, se që të marrësh, të dhunosh artist e aktivist, pse po mbrojnë një të mirë publike, një teatr kombëtar, kjo vetëm në Shqipërinë e një të çmenduri që drejtohet si nga Edi Rama mund ndodh, që ka 22 vite i obsesionuar me idenë për të shëmbur teatrin kombëtar. Ka që kur ishte ministër kulture në 98-ën që ndërron ditën kur do të shëmbi teatrin kombëtar. Ky njeri me çrregullime të forta psiqike, ky njeri që vetëm dëm po i bën Shqipërisë, por mbi të gjitha po i bën brezit tim, brezit e të rinjve për dekadat që vijnë, që po shpopullon Shqipërinë nga të rinj, që po çon Shqipërinë në rrënim ekonomik e po çon të rinjt në emigracion dita ditës. Tashmë është bërë mbi një vit që opozita është larguar nga parlamenti duke i lënë në vendin një opozitë tjetër për cilën janë ngritur shumë diskutime mbi kualifikimet e tjerë. Tashmë pas kaq muajsh të cilët kanë kaluar nga lënia e parlamentit, ju mendoni se ka qenë zgjidhja më e mirë, sepse janë shumë analiza të cilat ju akuzojnë për lënie hapësire që të veprohet në këtë mënyrë nga ana e majorancës. Ka shumë debat për le të themi avantazhet ose dizavantazhet e atij vendimi që u mor politik. Por unë do t'ju them diçka. A mund të dalë dikush dhe të më thotë cila nisëm, cili amendim ligji, cili propozimi i Partisë Demokratike është miratuar në parlament kur Partia Demokratike ishte pjesë e parlamentit. Arritëm në pikën në nëntor dhjetor të vitit 2018, kemi arritur në pikën që kryetarit opozitës nuk i jepe e drejtja e replikës, e drejta e fjalës. Kryetarit grupit parlamentar të Partisë Demokratike, zotit Edmond Spao, nuk i lejoi e drejta për replik, nuk i jepe as mikrofonin parlament. Atëherë, në momentin kur ke një parlament që është tërësisht fasad, për çfarë duheshe Partia Demokratike të vijonte të ishte pjesë e fasadës, të vijonte të ishte pjesë e atij teatri që ndodhte brenda në parlament? Kështu që në momentin që u dogjën mandatet me një vendim unanim të kryesisë Partisë Demokratike, Këshillit Kombëtar të Partisë Demokratike, nga ai moment ne dolëm nga pjesa që ishte pjesa më e keqe e teatrit politik nga parlamenti për të ndërgjegjësuar ndërkombëtarët dhe gjithë qytetarët shqiptar se në çfarë niveli ka rënë demokracia në Shqipëri. Se janë ndërgjegjësuar ndërkombëtarët, sepse u shumë teatri dhe ne spam ndonjë reagim. Ishte Europa Nostra, Doris Pak, të cilët reaguan atë ditë. Europa Nostra ka reaguar. Ambasada të ditë madje ka dalë me një ambasada amerikane me një reagim për diçka tërësisht ndryshe që lidhej fare me teatrin. Cilët ambasador ose cilët ndërkombëtar u ndërgjegjësuan? Kancelaritë e Europës, se ju e keni parë që kushet që ka vënë Bundestagu, që tashmë ne i ka çuar Edi Rama në 15, janë kushet të shtuara dhe sigurisht që kanë në fokus të tyre themelin, gurin e themelit demokracisë, jetë lira dhe të ndershme në Shqipëri. Kështu që edhe tryeza e reformës zgjedhore, këtij fokusi i shërben dhe këtij problemi i shërben. Dhe që është një detyrim i Bundestagut gjerman, që është zëri më i fortë në Europë dhe institucioni më i fortë demokratik në Europë, për t'i dhënë zgjidhje ngërçit politik në Shqipëri. Sot që ne flasim, dua të ta kujtoj edhe gjithë shikuesve se Shqipëria është pa gjykatë kushtetuese. Shqipëria ende është pa gjykatë lart, Shqipëria është me një parlament fasad, nuk ka opozitë në parlament. Shqipëria është me 61 bashki të grabitura pas zgjedhje lokale, me votime moniste ku kanë votuar jo më shumë se 8% e administratës publike e forcuar, e detyruar për të dalë në votim. Në Shqipëri është vjedhur çdo proces zgjedhor, është vjedhur madje edhe procesi zgjedhor për zgjedhjen e kryetarit të Akademisë së Shkencave, që është vënë Skënder Gjinushi, ministri i diktaturës, i arsimit, është vënë një kryetar partie në kryet të Akademisë së Shkencave. Të lutem, duhet të kthehemi ke një episod tjetër. Para 10 ditësh është tentuar në këtë vend të organizohen zgjedhje në fakultete pa student me emergjencë, pa student. Pra zgjedhje që i shërbejnë studentëve në radh parë dhe interesit studentëve, ku studentët fatmirësisht nuk u realizuan. Kanë 10% të votës, peshën e votës, për dekan dhe për rektor dhe për senat akademik, dhe këta tentuan të bëjnë zgjedhje pa student, dhe kur panë që bota akademike reagoi, studentët filluan të reagonin, u tërhoqën, hera parë që u tërhoqën, dhe çuan një çmenduri tjetër në fund, shëmbjen e teatrit kombëtar. Cila ishte, të pyesim çdo qytetar shqiptar, cila është kjo emergjencë, kjo nevojë imediate e ekonomisë, e politikës, e Shqipërisë për momentin, që në kohë pandemie të shëmbet teatri kombëtar dhe të harxhohen 30 milionë euro me kredi për ndërtimin e teatrit të ri. Pse këto 30 milionë euro nuk janë hedhur për të ndërtuar kopshe të çerdhe, për të ndihmuar familje, për të ndihmuar biznesin e vogël? Pse qytetarët duhet të rinë në skamje dhe Bashkia Tiranë të marrë kredi që nesër do të rëndoj mbi xhepat e taksapaguesve shqiptar për vitet që vijnë, për dekadat që vijnë, për të vjedhur më shumë dhe për të ndërtuar një teatr tjetër. Po çfarë gjente ta restauronin teatrin kombëtar, me aq histori sa ka, 80 vite histori, të ishte në mes të qytetit, të krijojë një zonë muzeale dhe pa diskutim që dhe unë,
si shumë artistë të tjerë, si dhe ata artistë që protestojnë për kundër shëmbjes së teatrit, donim një teatr të ri. Po bëhet diku tjetër, një pol tjetër, krijoi një pol tjetër Tiranës, zgjeroi Tiranën, ndërtoje teatrin e ri në bulevardin e ri, ka hapësira plot ku mund të bëhej. Jo, duhet vjedhur sepse aty është llokma më e madhe, është qendra e Tiranës. Dhe dua t'ju rikthej në vëmendje diçka që ka ndodhur, që fatkeqësisht këto ditë nuk e kam parë shumë në media, por jam i bindur që ju do t'i ktheheni, faktit që në datën 11 maj, në deklarata publike, zoti Erion Velie, kryetari i bashkisë, është shprehur për sa i përket prishjes së teatrit, që ende nuk kemi në atë fazë dhe do duhen muaj të tërë për të arritur në fazën finale të shëmbjes së teatrit. Në datë 14 maj, po në media, po në intervistë, është shprehur se jam i gatshëm dhe mirëpres edhe kundërshtarët e mi politik të Partisë Demokratike, por dhe artistët që protestojnë të ulemi në tryezë për të diskutuar dhe për gjetur një zgjidhje sa më të mirë për këtë çështje. Dhe në atë fundjavë, 2 ditë më pas, vendos shëmbi teatrin. E kuptoni se me çfarë mashtruesi keni të bëni më? A e kuptojnë shqiptarët se me çfarë mostre kemi të bëjmë përballë më? A e kuptojmë që ky njeri vetëm gënjen dhe nuk i dritet qerpiku më? Po është tani kauza e teatrit i cili është shumë më e rëndësishme se sa shumë probleme tjera si varfëria, mungesa e shtëpisë. Është një lëvizje diabolike për të tërhequr vëmendjen nga çdo problem që ka sot ekonomia dhe shoqëria shqiptare, duke nisur me papunësinë masive, me faktin që ne projektohemi të jemi vendi me rritje negative ekonomike më të lartë në botë, për faktin që në çdo raport ndërkombëtar që ne dalim për sa i përket performancës së lirive të drejtave të njerëzit, lirisë medias e tjerë, Shqipëria renditet e fundit në Europë, e fundit në rajon, na ka lënë gjithë vendet e Ballkanit pas, dhe për ta fokusuar debatin e përditshëm shqiptar vetëm ke çështja e teatrit. Shqiptarët sot janë opozita, po bie në këtë kurth, sepse edhe opozita së fundmi po merret vetëm me teatrin. Kemi vetëm 2 ditë që merremi me atë çështje full, domethënë nga mëngjesi në darkë dhe sigurisht do t'i rikthehemi çështjeve tjera në mënyrë të padiskutueshme. Por mos harroni që kauza e teatrit, po e them edhe një herë, protestat janë të thritura nga Aleanca për mbrojtjen e teatrit dhe jo nga opozita. Kështu që e gjithë tentativa e Edi Ramës për të zhvendosur vëmendjen në një tentativë diabolike, për të zhvendosur diskursin politik nga gjithë problemet që kanë shqiptarët dhe gjithë hallet që kanë për sa i përket papunësisë dhe mjerimit tek vetëm çështja e teatrit kombëtar, është një luks që ne Edi Ramës nuk do ja lejojmë. Pa diskutim, teatri kombëtar ka qenë një ngjarje që unë ende sot që ne flasim, kanë kaluar 3 ditë, unë ende nuk e besoj dot që e bën atë që bën, por shqiptarët sot duhet flasin për faktin që kanë vijojnë 65% të rinjve e të shqiptarëve duan të ikin nga ky vend, për faktin që këtu papunësia është më e lartë se kurrë më parë, që s'kemi një investim të huaj, që nuk kemi asnjë shenjë shpresë se ky vend nesër do të bëhet më mirë me këtë qeverisje. Kështu që momenti për të thënë disa të vërteta dhe për të ndërgjegjësuar qytetarët ka ardhur më shumë se kurrë. Kjo ka qenë pika që derdhi kupën, teatri kombëtar në mënyrë të padiskutueshme ka ndar çdo lloj momenti paqëtimi ose konstruktiv që mund kishte midis ndonjë personi antiqeveritar dhe kësaj qeverie, që nuk është më një qeverim, por është një regjim. Regjimit diktatorial të Edi Ramës në Shqipëri i ka ardhur fundi pa lindur ende. Nuk doja dali dot Edi Rama në 2020-ën ta kthej Shqipërinë në diktaturë, edhe pse e ka një ëndër të tijën, edhe pse pa diskutim si një trashëgimtar i denj i nomenklaturës komuniste, dhe si një kryetar i një partie që ka 70 vite të krijuar dhe pasardhës i Partisë Komuniste në krye të Partisë Socialiste, do të imitoj babain e tij shpirtëror Enver Hoxhën, në Shqipëri nuk kanë vdekur ende të rinjt, as studentët, as qytetarët që do ta lejojnë Edi Ramën ta kthejë Shqipërinë në diktaturë. Unë ju falenderoj shumë për praninë tuaj këtu. Uroj shëroheni sa më shpejt edhe shpresoj që ngjarjet e tilla të mos përsëriten më. Faleminderit. Shikues nderuar, kemi qenë në këtë intervistë drejt për drejt me kreun e Forumit Rinor të Partisë Demokratike, zotin Belind Këlliçi, ndërkohë që në orën 17:30 do të jetë protesta e thirrur nga Aleanca për mbrojtjen e teatrit sot, ku sigurisht ata të cilët mbështesin të kauzë mund të marrin pjesë. Ju faleminderit për vëmendjen tuaj, përshëndetemi edhe së bashku këtu.